Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, mëshira dhe begatitë e Zotit qofshin mbi të gjithë ju. Teleshikues të nderuar, mirëse vini në emisionin e radhës Shkëndijet e Udhëzimit, në të cilën emision edhe sonde, si netet e kaluar, do të bisedojmë, do të kemi debat rreth një teme shumë të rëndësishme, të cilën kemi nevojë të gjithë ne ta dimë dhe të mësojmë më tepër, me qëllim që ne të përmësojmë sjelljen tonë dhe të kemi një jetë të lumtur në këtë botë dhe inshallah të arrijmë të fitojmë shpërblimin më të madh të botës tjetër, xhenetin. Teleshikues të nderuar, familja është sistemi më i vjetër shoqëror, të cilën e ka njohur njerëzimi. Familje gati se në se cilën fe dhe se cilën regullim social pranohet si gur themel në shoqëri. Në familje në lindim, jetojmë dhe vdesim. Prej familjeve të lumtura, burojnë rrezet e lumturis në mbarë shoqërinë njërzore. Kurse fatkecin e familjeve, jo të lumtura, e përjeton tërbashësia njërzore. Prej familjes pra fillojnë themelet e shëndosha, ose jo të shëndosha të shoqërisë njërzore. Jeta bashkëshortore është themel i familjes, kurse familja është themel i bashkësisë njërzore. Dashuria dhe harmonia në martesë dhe në familje, ku çdo antar i familjes i përmbush detyrat e tij familjare, është kënaqësi e vërtet dhe xheneti i kësaj bote, në të cilën fitohet xheneti i vërtet i botës së ardhshme. Jo harmonia në familje, rreth nga mungesa e vetëdijes për detyrimet dhe përgjegjësitë që i kemi ne ndaj familjes. Hulumtimet e shumta shkencëtore vërtetojnë se shumica atyre që kanë devijuar dhe që janë zhitur në rrugën e kriminalitetit, janë ata që nuk kanë pasur rastin të shijojnë ngrohtësinë familjare, si dhe nuk kanë pasur rast të edukohen me vlerat dhe ndjenjat e jetës së familjes së shëndosh. Prandaj të rishikues të nderuar, për të diskutuar më tepër rreth kësaj teme, rreth sjelljes familjare në Islam, ne sonde, inshallah me lehen Allahu Gjeleshanu, në këtë emision dhe debatojmë rreth kësaj teme, sjelljen familjare në Islam, ishte hoxha i nderuar Aziz Efendi Idrizi, imam në fshatin Ravend, të cilën në emrin tim dhe në emrin tuaj e falemëndrojmë për këto fjalë të bukura dhe për këto këshilla të bukura të cilat ne përmendi në këtë ligjerat, me shpres duke lutur Allahun Gjeleshanu që inshallah ki emision të jetë shkak që ne pikë spari të përmësojmë atë sjelljen tonë ndaj prindve tanë dhe të krijmë këtë urdhër të Allahun Gjeleshanu dhe të fitojmë xhenetin pasi kënaqësia ndaj prindve është edhe kënaqësia ndaj Allahu Gjeleshanu, për tjera është detyrim të cilin a ka caktuar Allahu Gjeleshanu, të përmisojmë edhe sjelljen tonë ndaj fëmijëve, pasi ato janë amaneti Allahu Gjeleshanu, dhe ne përveç tjera është duhet të zbatojmë këtë amanet Allahu Gjeleshanu në njëtën kohë, të imbrojmë ata dhe të juzojmë në atë që është më mirë, dhe inshallah të përmisojmë edhe në atë sjelljen tonë që e kemi ndaj bashkëshortëve tanë dhe ata normalisht që e kanë atë obligime ndaj burrave të tij. Me shpresë inshallah Allahu Gjeleshanu na përmisojnë në këtë drejtim, i lutemi Allahu Gjeleshanu që të na shpërblej me shpërblimet e tij në këtë botë dhe inshallah me shpërblimin më të madh, e cila është dëshira çdo muslimani në xheneti, dhe inshallah Allahu Gjeleshanu na fal xhenetin, ndërsa për ju të shikues të nderuar i lutemi Allahu Gjeleshanu që të japë të mirat e ti të pakufishme për çdo moment që e kaluat bashkë me ne. Me shpresë dhe të shifemi edhe në emisionin e radhës, deri atëherë, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu, paqja, mëshira dhe begatitë e Zotit qofshin mbi të gjithë ju.